أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجيث مشيرش مت مشيروسيت فلندريم تتاكوين وتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu me madhnin e vet në Kur'anin e tij famullart urdhon e thot: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." المال والبنون زينة الحياة الدنيا. المال باسوريا والبنون فمية ينز بكريمي يتس سدنياس. براكبو اللهم مضينا ذات ميرسي تماذا دمثان كرابي كا باسوني كا ذفمي. ميربو ناتورا روبي تاشيا ti dalloj i qik fëmit nga njoni tjetri. Në përgjithësi, kur martohet në njoni, edhe ose e ka nusën me barë, qërë lutja më e shpesh që njo, hajde ishala me qunë, ishala me qunë. Kjo është ajo dëshira e robit. Mirë po, i dashmion sallallahu aleyhi wasallam në shumë hadithe, na tregon neve se çfarë mirësie ka kur robi rrit vajza. Të gjitha janë caktimi i Allahut subhanahu wa taala. Funja funit, ajo që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, ajo do të bëhet. Allahu me madhnin e vet në Kur'an thot: "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur." Allahu me madhnin e vet kujt do i jep vajza, e kujt do i jep djem. Au ju zawiju hum dhukranën wa inatha, ose ja bashko i jep quna e vajza, e goca. Wa je gjallu menje sha u akima, ose këdon nuk i jep asmi. Shpesher shofim neve prej njerëzve të cilët nuk e ka dhonë Allahu me madhnin e vet fmi për një urtësi që e ka ditë ai. Pra, çdo gjë është caktimi i Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu i dashmion sallallahu alaihi wasallam tregon se kur fëmia arrin një kohë, një fazë në barkun e nanës, atëherë urdhërohet një engjëll për të zbrit dhe për të shkruajt katër gjona. Midis tyne aty përcaktohet a është djalë apo është vajzë. Pra, munohu sa dush do bëhet vetëm ajo që ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Kthehemi tek tema sotme, ku do të flasim për mirësinë që ka rritja e vajzave. Mirësinë që ka rritja e vajzave. Ajo vajzë që ti arrit nesër pas nesër do të jetë një nën, në qoftë se ti do të arrisësh atë besimtare, atëherë ajo do të rrisi me lejen e Allahut fëmi të hajrit. Qoftë se ti do të nxjerrësh një nën të mirë, atëherë edhe ajo do të rrisi brezat hajrit me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. El ummu madrasatun in a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi.
Nëna është një shkollë, në qoftë se ti e përgatit atë, do të përgatisësh breza të hajrit, breza të mirë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të cilin e transmeton Ukba ibn Amir, sahabiu i nderuar, thotë kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Men kana lahu thalathu banatin wa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban min an-nar." Ai i cili ka tre vajza dhe është durimtar me to, dhe i jep aty në i vesh, i mban prej asaj që i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, do të jenë perde ditë në kiametit nga zjarri i gjehenemit, do t'i bohen perde ati. Pra, imagino që farë mirësie, robi mos shofi që i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, ju bon 3, ju bon 4, ju bon 5 vajza. Pse vetëm vajza? Po shiko atë mirësi që të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, në qovë se ti do t'i rrisësh dhe do t'i edukosh këto vajza. Pra do t'i jenë perde prej zjarit e gjehenemit ditë në kiametit. Gjithashtu nga Ibni Abasi radiallahu ta'ala anë, transmetohet se i dashmion sallallahu aleyhi wasallam thot: "Ma min muslimin tu drikuhu bnetani fejuh sinu suhbetahuma illa edhaletahu l'gjenne." Nuk ka nëj besimtar i cili ka dy vajza dhe silet mirë me to, i edukon, i mban mirë, vetëm se do të afusin atë në gjennet. Pra imagino çfarë mirësie të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, sa që ka raste kur robi, kur i sheh, kur i nijon këto hadithet profetit sallallahu alaihi wasallam, noshta dhe i kërkon Allahut jo vetëm t'i japi vajza, po t'ja mundsoj ati që t'i edukoj. Se t'i keshe mos t'i edukosh, kjo është bela, po t'i keshe ti edukosh. Edhe kjo vlen për vajzat edhe për djem. Dhe në një hadith tjetër nga Jabir ibn Abdillah thot: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ka thënë i dërguami Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të: "Men kana lahu thalathu banatin yuwihinna wa yukfihinna wa yarhamuhunna faqad wajabat lahu al-jannatu al-batta." Ai cili ka tre vajza, i mban ato, i dhesh, është i mëshirshëm ndaj tyre, i është bërë obligim ati gjenneti. Fëkale rëgjullum min ba'dil kaumi, u athnetejni ja Rasul Allah, po nëse ka dy o i dërgumi Allahut, u athkale u athnetejn, qofshin edhe dy. Pra, a ka gjohë më të mirë? Kur ti e pranon caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, se qefi robit është me pas djem, si kur i një shpatlat e ngrota, si kur i ati i janë dhonë krah, se shpresohet që a i fmi ta maje, në qovë se është i dobot, ti ri në shërbim babës vetë, të punoj e cjeli riskun, këtë shpërcon robi, ta ketë krah punë. Pra ne e ka qefin ke quni, ke djali. Po mos të harroj këtë anën tjetër, se më dashme, më dhimshme. Shpesh herë, në shumë raste kemi ndigju, që ka qenë vajza ajo e cila i ka bo më shumë shërbim prinderve. Edhe me thonë të drejtën vlezën, mësë shumëti që i bohet zulum, i bohet femrës, vajzës, në shumë anë. Nga njëra nga anët më delikate është çështja pasunisë. E sa zulum u bohet femrave, kjo çështja pasunisë. Mos harrojmë se nesër do dalim para Allahut subhanahu wa taala, do të lahen gjitha.
Pa mo sa veta ka që ja hajnë pasunin motrës tyne, nanës tyne, hajde se kjo është gru, e ma juna këtë. Po mirë, ajo vajzë, ajo gocë, s'ka pas ajo prinder, baba që ka vetëm për qunin, si e ka për gocën? Apo hiku, hajde se ka pasunin ke burri vetë. Jo vllai dashun, gjdo kushi ka pjesë ke pasunia babës, e në quni, e në goca. E sa e sa harom, sa e sa pasunia harom, haqë, edhe qëfar? Ska goj kush me hap njeri se, këshu është do me thonë, aj që ma pleqt, aj të rëshgon edhe shpin, aj që, po jo vllai dashun, jo. Gjithse kushi Allah me mëdhnin e vetë, ka pjesë ke pasunia. Pra ne robi duhet me pyet. Nuk po themi neve që të shkojnë në trinë të bëhen rob, lëmshët zihen me njëri tjetrin se s'ka fajde, s'ka bereqet ka ajo pasuni. Po amo çdo kushi ti thirri menjes. Nëse ka i femër, nëse ka i vajzë, nëse ka i motor. Ket kujdes mos ti hym hak, mos ti haj pasunin, sidomos pasunin e prindërve që e ka lidhjen direkt. Allahu me madhnin e vet i ka caktu në librin e ti familart. Lir rijali nësibu mimma tërek el walidani wal akrabun, walin nisa i nësibu mimma tërek el walidani wal akrabun. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën en nisa. Burat kanë pies të kajot të cilën e kanë lonë prinderit ose të afërmit. Po edhe gratë kanë pjesë të kajo e cila e kanë lënë prinderit ose të afërmit. Prandaj duhet me pas kujdes vëllezën, mos me hy njerëzve në hak. Se nuk e bon kush hajrin prej atyne të cilët hanë prej pasuris haram. Transmetohet nga Ebu Sa'id el-Khudri رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يكون لأحد ثلاث بنات أو ثلاث أخوات فيحسن إليهن إلا دخل الجنة نكان ني إتيلي كا تر وايزا أوس تر موترا ذا إمبانتا ذتم سدتو نجنت. Tu të ashti hadithi është i qikë më i gjonë. Hadithi është më i gjërë. Qoftë tre vajza, ose në është aty të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, ke tre motra, natyra e femrës është e dobët. Prandaj robi duhet me qenë më i dhimshëm, më i durushëm, duhet jetë më bamirës. Dyrët e xhenetit janë shumëta. Punët e mira të cilat të fusin xhenet janë shumëta. Pra mos në ngligjo. Në është Allahu subhanahu wa ta'ala dikujt ja ka dhonë derë në xhenetit ke fëmijët. Dikujt tjetër ja ka dhonë derë në xhenetit ke prindërit. Edhe përmendëm shumë hadithe tek mirësia që ka respekti i prindërve. Dikujt tjetër Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhonë derë në xhenetit ke farefisi, me shku me gjezdis farefisin, me i bo vizita farefisit. Dikuj tjetrit, sigur se tham, ke vajzat, i ka dhon vajza, pa i ke derë për dyrve gjenetit, shfrydzoje. Jeta është e shkurëtër, pra, atë që ta ka dhon, atë mirësi që ta ka dhon Allahu subhanahu wa ta'ala, munohu ta shfrydzosh, se ke ndorë. Nuk dihet robi se me çfarë pune do ta fitoj xhenetin. Një ditë për ditësh një burr ishte tek Ibn Umeri. Dhe ai kishte vajza. Edhe shpresonte që t'i vdisshin. Përzitet Ibn Umeri dhe i thotë: Ente të rëzukuhun, a mos je ti aj që i furnizon ato?
Nuk je ti ai që i furnizon, është Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili e ka shkrujt rizkun e fëmis, qysh në barkun e nanës. Pra askushi, mos menoj se, është sprov, janë sprov fëmijët e shumë, në asnjë mënyrë. Allahu me madhninë e vetë, që kur ka qenë në barkun e nanës, ja ka shkrujt rizkun. Aty ka shkrujt rizkun, aty ka shkrujt se çfarë gjinie do jetë, aty i ka shkrujt jetë gjatësin, aty i ka shkrujt edhe se ka se çfarë do të punoj. Robi, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithçka me dijen e tij të pafund. Neve përmendëm që është e mira që robi të bojë të lutet Allahut subhanahu wa ta'ala për fëmijët, ose edhe për tjetrin, t'i lutet Allahut subhanahu wa ta'ala për mirësi. Nga Enes ibn Malik transmetohet, dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawman wa ma huwa illa ana wa ummi wa ummu haramin khalati idh dakhala alaina fa qala lana ala usalli bikum. Një ditë prej ditësh, thot Enesi, hym tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe nuk ishim vetëm se un, Enesi, që i shërbente profetit sallallahu alaihi wasallam, Enes ibn Malik, thot nana ime dhe tezja ime. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, at falem me ju, do me thon me fal namaz nafile. Wadhalika fi ghairi waqti as-salah, dhe nuk ishte kohë namazi fars, por se ishte një kohë prej kohëve të ditës. Pra që ishte namaz nafile, namaz sunnet. Faqala rajulu min al-qawmi, fa ayna ja'ala anasan minhu, faqala ja'alahu an yaminihi, thumma salla bina. E vendosi Enesin, ka qenë djalosh i vogël, në anën e djathtë, profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe gratë ishin mbas ti. Thumma da'a lana ahla al-bayti bi kulli khairin min khairi ad-dunya wal akhirah. Pastaj, mbas i maroi namazin, profeti sallallahu alaihi wasallam u lut për ne, do të thonë shtëpis, për njerëzit e shtëpis, që Allahu të na jepte prej mirësive të dunjas dhe ahiretit. Fëkalet ummi ja Rasulallah, huaj dimuke, ky shërptori jot i vogël, i thot nona Enesit, udu Allahe lehu, lutju Allahut për te. Fëdaa li bi kulli khajrin, kane fi akhiri duajhi enkal, Allahumme ekthir ma lehu, wa waladuhu, wa barik lehu. Thot, në fund të duas, thot Enesi, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, thot, o Zot, o Allah, shtoja ati pasunin, shtoja ati të fëmijët, edhe jepi ati bereqet. Thot Enesi ka pas kopsht, bache, me hurma. Të gjithë bache, të gjithë hurmat e jepshin prodhimin i herë në vit, hurmat e Enesit e jepshin dy herë në vit. Kjo për shkak duas profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka qenë Enesi nga sahabët e fundit që kanë ndru jetë, nga sahabët e fundit profetit sallallahu alaihi wasallam që kanë ndru jetë, dhe ka varros me dorën e tij mbi 80 fëmijë, fëmijë e nipa. Enesi, dhe në një hadith tjetër thot profeti sallallahu alaihi wasallam, edhe futa Enesin në xhenet. Dhe kur ishte në fundin e jetës, çfarë thot Enesi? I pash dy mirësi prej duave të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe tashti pres të tretën. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve mirësi dhe begati në këtë dynja dhe në tjetërën. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na japi begati të këfmi tanë, të kjeta jonë, të kajo që na ka dhonë neve në pasunin tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na ruaj neve e gjithë besimtarët nga çdo e keqe. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ja lehtësoj halët besimtarve kudo ku janë.
وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.